Durrësit e Kavaja janë dy prej bashkive të cilat këtë sezon veror do të presin me mira turistë jo vetëm në plazhet dhe bregdetin që shtrihet në këtë rajon, por edhe në zonat rurale ku po zhvillohet agroturizmi. Në reportazhin e radhës të ciklit në folën e Shqiponjave, që do të transmetohet sot në mbrëmjen e ekranit në RTS 24, vendodhjet e veçanta, plazhet dhe burimet njerëzore që po angazhohen për çeljen e sezonit turistik do të vinë ndryshe. Drejtuesit e pushtetit vendor të këtyre dy bashkive të rëndësishme të Shqipërisë thonë se çdo gjë tashmë është gati. Ne kemi një prioritet për mbështetur sektorin e turizmit, sepse është një sektor shumë rëndësishëm për ekonominë tonë. Lokale dhe kombëtare, Durrësi dihet që është ajo makina kryesore e turizmit dhe patjetër që do të vijojmë investimet në shërbim të këtyre zonave. Vjet kemi përfunduar shëtitoren tek zona e plazhit. Ka që një investim i mirëpritur edhe nga bizneset e zonës dhe nga qytetarët, është mbaruar pjesa për 1 kilometër, pra vetëm gati gjysma e investimit. Dhe do të fillojmë me fondin shqiptar zhvillimit për të investuar në gjysmën tjetër, pra në pjesën që lidhet aty ku ka përfunduar sot, deri tek zona e portit. Sigurisht që këto investime nuk duam t'i bëjmë gjatë sezonit turistik, sepse duam që t'i lëmë pushuesit që të shfrytëzojnë kohën atyre që zgjedhin në qytetin tonë. Bashkitë Durrësit dhe Kavajës kanë fuqi të mëdha dhe burime tepër të çmuara për zhvillimin e turizmit. Via bregdetare në këto dy qytete tashmë është gati të presë vizitorët pasi pushteti vendor ka marrë masat për pastrimin dhe sistemimin e hapësirave publike, ndërsa operatorët turistik shprehen se këtë vit presin më shumë.